Kthehemi në pjesën e fundit për të diskutuar se sa e vërtet ose jo mund t'jetë kjo gënjeshtra që dy herë ne mesatarisht duhet gënjejmë në ditë. Ka një moment interesant të studimit, burrat gënjejnë rreth 6 herë në ditë, ndërsa grat gënjejnë 3 herë në ditë mesatarisht. Kjo është e para. Njerëzit në një bisedë telefonike kanë gjasat gënjejnë 70% më shumë se sa kur janë ball për ball. Po, 10% të gjitha gënjeshtrave mund të përkufizohen si exagerime, ndërsa 60% e gënjeshtrave konsiderohen si mashtrime. Një tjetër interesante. Edhe pacientët gënjejnë mjekët e tyre. Është po ashtu interesante. 70% e gënjeshtarve pretendojnë se mund të gënjejnë përsëri. Pra e pranojnë edhe thonë që do ta bëjnë sërish. Para gjë që duhet diskutojmë është Cila është baza. Çdo ditë gratë u thon tre gënjeshtra partnerëve, drejtuesve dhe kolegëve të tyre. Për dalë nga situata. Po gjash bëj e kanë burrat. E para është pse gënjej. E para është pse gënjej. A di pse gënjej? Gruaja të. Gruaja ime është e mirë. A di pse gënjej njeriu në parim? Po. Njeriu gënjen në parim sepse ka frikë. Njeriu gënjen në parim sepse mendon që tjetri është në një gjendje pasigurie me tjetrin. Pra, ka një problem. Kurdoher ku ka dy njerëz, shtrohet çështja e të vërtetës dhe gënjeshtrës. Kurdoher. Dhe arsyeja është sepse nuk i besojnë tjetrit. Në nivelin që nuk i beson tjetrit, gënjen më shumë. Pra, niveli i besueshmërisë ndaj tjetrit është niveli i gënjeshtrës ose i të vërtetës me tjetrin. Po. Pik. Shoqërit që kanë një nivel më të ulët, po bisedonim të gënjeshtrës, janë shoqëri që lulzojnë. Janë më të zhvilluara, thoni ju? Patjetër. Pra gënjejnë shoqëri që cilat janë më pak të zhvilluara. Ato që janë më pak të zhvilluara, pse janë gënjejnë më shumë? Pse janë më pak të zhvilluara? Janë më pak të zhvilluara sepse nuk kanë mundur të integrohen për shkak të mosbesimit, për shkak të keqbërjes, kanë kujtime që ai më ka bërë keq, unë nuk mund t'i besoj herën tjetër, kështu që unë do t'i gënjej. Pra, gënjeshtra është shprehje e pasigurisë. A gënjen për të dukur ndoshta? Edhe po sigurisht, pse don të dukesh? Pse gënjen për të dukur, sepse je i pasigurt? A dukem bukur? A si ta bëj vetë atë? Ne do të zgjerojmë edhe me ftuarit e tjerë dhe pastaj bëjmë bisedë. Se do të tjetë udhton në shtete të ndryshme. Unë do ta lidh edhe me pasionin tim që janë udhime, domethënë edhe profesionin. Vendet sa më të zhvilluara të janë, sa më të civilizuara të janë, përqindja e jo se atje nuk gënjehet, por shumë më e ulët. Dhe vendet sa më të varfra, do të thënë sa më pak mungesë qytetarie, do të thënë të kenë aq më shumë gënjet. Për shembull, po i thoja edhe pastorit kur po prisnim që të hynim në studio. Arabët janë kombet numër 1 në botë që gënjen. Nuk e di se të gjithë kur gënjem, kemi një arsye për të gënjur, po të gënjesh edhe pa arsye, kanë kështu si duket e kanë arabët, e kanë si duket në ADN. Do të thotë të bësh një biznes me arabët ose të lësh një takim ose e kam nga eksperjenca nga më të ndryshmet që kam dëgjuar nga miqtë e mi që i kam parë me sytë e mi që i kam dëgjuar me veshët e mi, po gënjej shumë. Kende një histori për të ndarë me ne? Jo, personale nuk kam, po të miqve të mi kam. Do të thënë po e marrim në aspektin prezantojnë ndryshe në statusin civil që kanë me ato ndryshe që janë. Prezantojnë për shumë si me qarë nërko që janë të single për diko që janë për ka të drejnë por nëse dikush do të flirtoj me diko e ka thjesht flirt nuk i intereson statusi jot është ndryshe kur gjërat shikojnë për serios por ka një lidhje por ka një lidhje po kur është për thjesht për një flirt pse duhet të gënjesh do të thonë në perëndim kjo nuk është. Dhe gënjeshtra për mendimin tim, kur ne gënjejmë, në radhë parë ne gënjejmë veten tonë. Dua ta lidh me këtë ishte shumë e goditur ajo që 70% sa ishte gënjejmë për egzagjerim. Për egzagjerim. Për shembull, është një soi. 10% e të gjitha gënjeshtrave mund të përkufizohen si egzagjerim. Egzagjerim. Megjithatë, 60% e gënjeshtrave konsiderohen si mashtrime.
Po aty janë bashkë. Pra që ti e di të vërtetë dhe e bën për të arritur një qëllim. Me egzagjerim. Un jam me një udhtim në Azi dhe un vi tani takoj Gretën dhe i them se si, un isha në hotel, jo, qyteti, un isha në 5 star hotelin, kishte e pesyje, kishte kështu, kishte ashtu. Por që intereson Gretës ku kam qenë un rap të parë duke i gënjur Gretën, un kam gënjur vetën tim, un mund të kem qenë edhe në një hostel, mund të kem qenë edhe me një yll. Nuk ka rëndësi, pra, domethënë ja shumë të lidhur ato që shumë njerëz e bëjnë. Por ti ndihesh më mirë në krah me mua kur ti e thua një gënjeshtër të tilla, po ndihesh më superiore. Kjo është pasaj se sa i vërtet do njeriu të jetë. Okay. Un jam, un dua të jem e vërtet. Do të thënë, po ishe i vërtet me veten tënde, sepse e vërteta të jep qetësi, të jep relax, të jep gënjeshtra është stres. Edhe në marrëdhënien se po lexoja një studim dhe që thoshte në Amerikë, shumë çifte gënjejnë me njëri tjetrin të tij, gënjejnë për një situatë sepse mendon që e kalon dhe futesh në një gënjeshtër tjetër. Edhe ajo pastaj gënjeshtër. Bravo. Çi ke bërë më parë? Cila është baza? Pyesim Eriona. Pyesim psikologën cila është. Pyete, pyete. Pse gënjen njeriu? Pyete. Edhe kur fillon që të gënjej? Mua më pëlqeu sepse e nisem shumë shumë fuqishëm. Domethënë dolëm atje te gënjeshtrat e mëdha, te ato gënjeshtrat që trajtohen në rabët apo te pak a shumë mashtrimi, siç e përmendi pastori që e mendove e dy direkt shkuan te ajo si përorja. Por në thel pastaj gënjeshtra është një teknik që na vjen shumë shumë spontane dhe e natyrshme. Çka do të thotë, duhet nisim tek ajo më e thjeshta, mos mendojmë pastaj mashtrimin edhe jo se ma ka bër apo ma s'ma ka bër. Që do të thotë, është një teknikë që përdoret për të ndikuar, për të kontrolluar ose të manipulojmë, ku diun, mendimet, ndjenjat, po dhe edhe sjelljen e të tjerëve. Çka do të thotë, nisur nga ajo gënjeshtër, neve pastaj edhe presim çfarë do na vi në këmbim dhe padyshim gjëja që na tremb më shumë pasaj kur themi një gënjeshtër është që nëse themi të vërtetën, ku diun, do ndëshkohemi. Çka do të thotë, ne që në fëmijëri duhemi që ta shmangim atë ndëshkimin emocional, që do të thotë na hiqet një lojë, të na hiqet një aktivitet që na pëlqen të gjitha me radhë. Që do të thotë që në fëmijëri ne mësojmë gënjeshtrën pra spontane edhe për edhe të natyrshme, sepse kështu na duket sikur shpëtojmë. Por ama po ta kapim në thelb gënjeshtra pastaj ka ato motivet e veta, që një ashtu sikur se e thash është kjo shmangja e dënimit, pra ne nuk na pëlqejmë të dënohemi edhe çfarë bëjmë ose të refuzohemi, se kjo mund ta ndodhi edhe në ato marrëdhëniet pastaj intime që zonja përmendi. Zduam të refuzohemi dhe e themi këtë gënjeshtrën, ose një gjë tjetër që prapë diçka u prek aty është e kjo si lloj vetëmbrojtje, pra ka gënjeshtra është një formë vetëmbrojtje. Po është dhe një formë vetëmbrojtje, sepse ndonjëherë neve kemi nga ata njerëz që duan dhe të ruajnë privatësinë e tyre, që unë kur filloj dhe të bëj shumë pyetje ty, vetvetiu ti s'do të tregosh nga vetja dhe pastaj çfarë bën? Fillon edhe sa jon po themi histori. Pra nuk njerëzve nuk ju pëlqen ndonjëherë që të ndihen në kontroll. Dhe kjo prapë vetën përmendim ku që hyn tek shoqëritë. Ajo thotë gënjim thotë që mos të jap informacion ty sepse s'duhet të jemi pasjellshëm për të thënë që s'duhet të jap informacion, do them diçka tjetër, apo jo Eriona? Po ka shumë arsye. Në mënyrë që unë nuk e refuzoj për shumë komunikimin apo hyrje në bisedë me juve, por ama shpesh them këto gënjeshtra për të mbajtur një ndjenjë autonome, të pavarur, private për veten. Por dhe ajo pjesa tjetër që ne shpesh herë kërkojmë miratim, çka do të thotë, ne kur gënjejmë për ato hotelet që po thoshte zonja apo për gjithçka që mund të na rrethoj, pra këto gënjeshtra që ne duam të ruajmë atë, të japim atë përshtypjen pozitiv. Por ama pasaj, kjo është ajo pjesa me rezikshme një gënjeshtre, që do të thotë na nxjerr nga vetja, neve bëjmë një automashtrim, dhe në një moment tjetër kjo mund të na kthehet në të kundër, sepse ne pasaj e mendojmë si diçka reale, që do të thotë na tjetërson neve si individ, duke qenë se unë mësohem të them këto gënjeshtra, ku diun, për jetën që bëhet, për ushtimet që bëhet, nuk... Pasaj kthehet në patologi, po shpesher, një motiv tjetër pasaj, pse ne gënjejmë është dhe ajo pjesa për të shmangur konfliktet, sepse ndonjëherë ne nuk jemi aq shumë të hapur sa të diskutojmë. Të paktën neve si popull nuk jemi shumë të hapur në diskutime dhe unë e shikoj këtë në marrëdhëniet në çift. Sa të fillojnë pasaj të krijohen konflikte të pafundme ose përfshirja në konflikte, shpeshherë pra është shumë e keqe dhe çfarë bëjmë? Për të shmangur konfliktin në varësi të situatës, pastaj bëhet edhe gënjeshtra. Mirë, se do të bashkohet ndërhyj pak. Dua që, shikoj, ka shumë
Ka kaq shumë, domethënë këto janë raste pafund. Baza është ajo që tham në fillim. Arsyeja pse gënjen njeriu është sepse është në një gjendje të pasigurt me një njerëz tjetër. Kështu që ajo që duhet nënvizuar është gënjeshtra është gjithmonë që gënjen ti. Ai që gënjen ka gjithmonë faj. Ai që gënjen ka gjithmonë faj. Pik. Ne duhet të arrijmë në një konvizion. Por unë që të kam bërë të ndihesh ty pasigur. Po sigurisht, po unë duhet jem i Zoti që të që ta mund këtë lloj presioni psikologjik. Pra, nëse unë pranoj që ti je më i fuqishëm dhe unë duhet gënjej, unë pranoj humbjen, unë pranoj dështimin, unë pranoj që këtu nuk ka jetë. Prandaj, nëse do të nënvizojmë faktin që gënjeshtra ndodh në gjendje pasigurie, do të thotë si do të sigurojmë një ambient ku njerëzit janë të sigurt. Për shembull, pse nuk duhet të gënjej njeriu në ambientin tuaj, në punën tuaj? Nuk duhet gënjej nëse është i sigurt. Çfarë do të thotë është i sigurt? Duhet të respektohet, duhet të mos në përkëmbet. Këto janë faktorët që ndihmojnë që ai të mos ketë arsye të gënjej për shkak të pasigurisë, për shkak të frikës. Më kupton? Kështu që gjithmonë duhet jemi dakord që gënjeshtra është e keqe, sepse gënjeshtra ndikon prindrit, pastor, sepse ndoshta ka disa prindër të cilët në rast se fëmia thotë unë e theva gotën, ai mund ta dënojë. Edhe unë kurse në rast se është një prind që i thotë e theve s'ka problem, mjafton më thuash në vërtetë do ta rregulloj, mos e bëjmë. Pikrisht. Duhet të krijojnë një marrëdhënie prindër-fëmijë, që fëmia të jetë i lirë dhe duhet i thotë që çdo lloj gabimi që bën, çdo lloj veprimi që bën, duhet të tregoj, sepse nga frika pastaj fëmia nuk tregon, s'tregon një herë, s'tregon dy herë, i bëhet dhe vesë, bëhet patologjike, kjo siç tha edhe Flori. Pra edhe këtu ku ju jeni, duhet krijohet një frym që ju të gjithë duhet jeni transparent. Domethënë, ne të gjithë duhet jemi transparent. Jo, duhet jeni sigurt për veten e vet. Po të sigurt, po dhe transparent, sepse nëse ti je gjithmonë transparente me mua, më tregon. Por ashtu si që është situata, pse keni biznes bashkë, prandaj. Pse duhet t'i jap ngjyra? Po në rast se ka një marrëdhënie, po që të ndikon, ndryshon situatën. Dua ta nënvizoj këtë. Pse dua ta nënvizoj këtë? Sepse nuk duhet merremi me kur nuk duhet normalizuar gënjeshtra në asnjë rast. Më kupton? Nuk duhet normalizuar. Sa gënjeshtra të bara? Shpjegimet, po prit tani, se duhet të them shpjegimet që ne jepen, ne gënjejmë sepse jam në presion, duket sikur e justifikon gënjeshtrën. Jo. Nëse unë jam në presion, unë duhet zgjidh problemin në një mënyrë që unë të mos jem i detyruar të gënjej, o të mos jem në presion për të gënjur. Pra kjo është ajo që e bën shoqërinë funksionale dhe ajo që e bën shoqërinë të qytetëruar, ku ti nuk ke nevojë të gënjesh për ndërveprimin normal me njerëzit. Gënjeshtra është normale në gjendje lufte. Pse? Sepse aty e di që je me një armik. Armiku nuk ka të drejtë të di të vërtetën, sepse armiku don të vrasë. Kjo është e deklaruar. Pra, gënjeshtra, mashtrimi është loja me armikun. Dhe gjithmonë kur ti gënjen dikë, ti je i sigurt që po deklaron që tjetri është armik. Ti po deklaron që tjetri është i rrezikshëm për ty. Ti po deklaron që ti nuk je i qetë me atë person tjetër. Po nëse është gënjeshtër e bardhë. Po dëgjoj, gënjeshtra e bardhë. Gënjeshtra e bardhë. Ka kuptuar këtë e bardhë. Shiko, gënjeshtra e bardhë tani vim tek. Vonohen 5 minuta. Po shiko, ajo është një mënyrë kulturore, ajo është një mënyrë kulturore për të folur, është një mënyrë kulturore për folur, ose me fëmijën, kur do të shpërqendrosh vëmendjen e tij nga diçka. Sa gënjeshtra këto? Këto, po prandaj po them, ti mund ta quash gënjeshtër sepse nuk i the të vërtetën ashtu siç e mendonte ai që duhet merrte përgjigjen, po ti e ke drejtuar vëmendjen e tij diku tjetër. Pra, duhet kemi, unë po them se ne do të arrijmë të mos gënjejmë asnjëherë. Pastor, por gënjeshtra është e papranueshme. E ka bler, po marr rastin, 5 lekë. Nuk i ka thënë... Rritja pak njerëzë. Marrë 5 lekë. 500 euro. 500 euro. Dio, që i kam bletë çantë grua stime, dio. 500 euro. 500 euro. 500 euro. Po, Wolfit nuk ja ka thënë me idenë që mund t'i kesh thënë 200 euro. Jo, jo, gjithmonë të vërtet me njëri tjetrin. Gjithmonë të vërtetën. Unë do me thënë, jam munduar gjithmonë dhe me veden time, që fëmi, që t'jem sa më e vërtet në atë që them, në atë që bëj, por në momentin që jam njohur dhe me të, dhe me thënë, transparenca është vërtet, dhe me thënë, ata ka një kulturë, pra ndaj ta lidha, është shumë e rëndësishme. Është Gjerman, nga qëfar kulturë vjen, si të kanë rritur, si të kanë formuar, dhe me thënë, nuk ka pse të gënjen. Po çfarë gënjen ti Teuta, diçka që gënjen, do kesh diçka për cilën ti gënjen, qoftë kur ka frikë, kur është rrezikuar.
për shembull një herë nëse mund ta quajmë gënjesh dhe unë doja ta bëja surprizë. Largohem nga Gjermania dhe fluturoja në fakt drejt Majorkës. Dhe Wolfgang i them që jam për në Milano. Unë do të shkoja në Milano, por isha zgjedhur një tranzit më të gjatë, se dhe bileta ishte më e lirë dhe në momentin që faleminderit Zotit që ai nuk erdhi lart në lobin e aeroportit, se si s'kishte në atë kohë asnjë fluturim për Milano. Të gjitha ishin Palma dhe Majorka. Por ai është shumë i zgjuar, e ka kuptuar dhe nuk më tha asnjë gjë. Po ti pse gënjera? Po se doja t'i bëja surprizë, kur unë arrita atje, i bëra video nga vendi ku ne ishim njohur. Ja, dhe i thash, i berashëm, sepse po ti thush gjitha, dhe sa i... Kër nuk është shembull një gënjeshtre. Buongiorno, tha pasaj, oh, bueno, më tha, buenos dias, pasaj tha, oh, buongiorno, kam bërë gabim. Dhe unë tani thash, stela dy duhet të atuash direkt, sepse do të dali si gënjeshtër. Kjo është dashuri. Këto janë, në dashuri, këto janë strategji. Gjëra madhore pasaj, pse duhet gënjeshtër. Këto janë strategji, kjo nuk quhet gënjeshtër në këtë rast. Nuk quhet gënjeshtër, keni bërë dhe ju pastor, të më the një farë mënyre. Po shiko, kur do t'i propozosh vajzës që ti do, ajo nuk do t'a marri vesh, për shkak se çfarë do bësh ti. Dhe befasia kur është, kur ti thua, hajde se po shkojmë këtu për diçka tjetër. Ajo mendon se është normale, kurse ti sjell helikopterin, për shembull. Eriona! Eriona! Kjo nuk është gënjeshtër, kjo është strategji dashurie. Keni pasur një strategji dashurie me bashkëshortën tuaj? Tani, me mishë i hymë sa i vale. Zdoj të tregoj, më pa. Unë djetë ka në pranverë, kam pas shumë dëshirë që ku para 20-30 vitesh të bëj një fluturim nga këto avionet që janë pa motor, avion me vela i shuan, me kra, pa motor. Vetëm me bateri? Jo, me gliders. Po, edhe e kam parë diku në një film, italian, edhe më ishte bërë kështu si fiksim në një biset me Wolfganin, dhe a i ma lë surprizë, më thotë, të uta në nesër, duhet shkojmë në një vënd që do tjetë freshu, të lutëm bëj një veshje, dhe okej, dhe në rrugës si jemi në fermat, intuita jonë, dhe unë i themë, se i kisha thënë duha ta bëj në pranverë ku Gjermania ka një lulëzim dhe gjelbrim fantastik që të kem më shumë bukurira që të shofë nga larkë, të është qarmoti që në kasot për të bërë fiks atë gjë që unë të kam kërkuar. Dhe a i që rinë të serios e këshu, merë një këthes dhe ndalon makina dhe unë shikoj një nga këta avionë dhe më thënë të parkuar, mos, i thashë, unë sot do të edhe më kabën emocion, dhe më thënë, është kjo që thotë pastori, këto janë gjëra dhe më thënë... Që keni qiftë me surpriza, jo, Roman Kiba. Sigurisht. Dijo, pas kemi marrë të ftuarit e gabuar, Eriona. Ftuarit e gabuar. Po pra, sepse unë sa të flisja për nivele fuqie dhe kushe ka fuqin që nuk kupton të ketë fjallën e fundit kur bëhet fjallë për të bërë një zgjedhje të rëndësishme. Që do të thotë, domethënë, është e provuar tashmë që personi që ka më pak fuqi në çdo situatë të caktuar ka më shumë tendencë dhe gjasa që të thotë gënjeshtra, sepse ndikohet nga rezultati përfundimtar që dëshiron. Çka do të thotë ndonjëherë edhe kjo pjesa, një nga partnerët jetë më i fuqizuar nga ana ekonomike dhe shpeshherë për çështje që lidhen me ekonominë, po pra në Shqipëri sipas teje, gënjejnë më shumë gratë apo burrat? Çkretët. Unë mendoj që në Shqipëri gënjejnë më shumë gratë, më vjen keq ta them këtë, sepse neve grave kemi deleguar shumë role, që do të thotë përderisa merret me fëmijët, që aty domethënë fillojnë gënjeshtrat, se do t'i thuash mos dhe do t'i japësh disa argumente atij fëmijës, sepse fëmia në vetë ka shumë pse. Që do të thotë neve vërtet jemi që fillojmë që me fëmijëri të gënjejmë, por ama e kemi edhe shumë të tyre. Po pastori nuk i quajti gënjeshtra ato. Për kufizimi i thjeshtë është ky, ai që ndihet më i rrezikuar, më i pasigurt, ai gënjen më shumë në parim është fjala, në përgjithësi. Në fakt, atyre, do më thënë, kur themi, ne e fillojmë që në fëmiri që gënjeshtra është mëkat, të thuash gënjeshtra është e gabuar, ju themi fëmive që janë fëmi të këshia ato që thonë gënjeshtra, ku di unë, histori me shtriga të gjitha me ratë. Dhe kjo është e drejtë në përgjithësi. Por ama, për situatat ku ka abuzim me pushtetin, ku gënjeshtra mund të jetë mënyra vetme për të mbrojtur veten, njerëzit janë të detyruar, që do të thotë shpeshherë nisur nga rrethanat ndryshme, si çam këtë të shmangim dënimet, të shmangim konfliktet, njerëzit janë të detyruar që të në një farë mënyre fiton këto gënjeshtra. Pastaj sikur nuk është dakord. Ajo që dua unë është kjo, ajo që dua unë është kjo. Këto janë shpjegime, por nuk janë justifikime. Domethënë, shpjegimet se pse gënjen njeriu në kuptimin ne po e themi pra kur je i pasigurt, kur je i rrezikuar, kur je në hall, kur ke ku do të thosh. Po ke frikë, por asnjë nuk justifikohet gënjeshtra. Po nuk justifikohen. Dhe fëmijët sidomos, fëmijët nuk kanë asnjëherë rast
Ras, më fal. Nuk kanë asnjëherë arsye për të gënjur. Pse? Sepse duhet të jenë të mbrojtur fëmijët. A, duhet të jenë të mbrojtur fëmijët. Po, kanë prindër të dhunshëm. Detyrojnë, pastaj detyrojnë prindrit të gënjejnë. Nuk është, ajo nuk është normaliteti. Prindrit të dhunshëm nuk është normaliteti. Fëmijët duhet të mësohen të mos gënjejnë asnjëherë. Sepse dhe gabojnë, edhe normal, gabimi duhet të tregohet, pse mos tregohet? Fëmijët nuk duhet gënjejnë, nuk duhet normalizuar kur gënjeshtra me fëmijët. Për shembull, një nga tronditjet e mia, mund të kem qenë ja 20 vjeç, kisha një mësuse, nuk ishte e mësusja ime, po ishte një mësuse, që në një bisedë me dikë, po fliste për djalin e saj, dhe tha, "S'di të gënjej fare ai budallaj." Dhe kur unë kam dëgjuar atë, jam tronditur. Një mësuse apo një nën, ajo duhet të ishte lutur për fëmijën, nuk dinte gënjen. Nuk ditë gënjej fare budallaj, për mua është traumatike, traumatike dhe duhet të jetë traumatike. Ne nxisim, pra e promovojm apo Eduard Trokas, një person që është pak diplomat, pak jo, që është gënjeshtar, se nuk e dim tani po. Diplomacia. Dgjoj. Babai i gënjeshtës është djalli. Kështu që nëse Eduard Trokas djalli, atë që Eduard Trokit babai në atë. Jo, nëse përmendet fjalën diplomati, se mund të jetë një person që ja mban mirë, i thot po, është e vërtetë i thot njërit, po është e vërtetë i thot tjetrit, edhe faktikisht ai gënjen. Ai është më i rrezikshëm. Po është diplomat se luan me të dyja. Prandaj i përmend të dyja. Çka ne duam njerëz të mirë, nuk duam njerëz bandit. Ju na keni thënë vetëm raste që keni qenë keni gënjur për surprizë. Ne na duhet një rast tjetër që po i ke zgjedh njerëz të mirë, më vlla. Çfarë them unë ty, ke zgjedh njerëz të shkëlqyer. Po një gjë që jeni penduar vonë. Herë tjetër regjia. Po ku kemi njerëz të qinj. Dgjoj. Ku i vjen mirë? Unë po kujtohet në një dosha qef të tjerë. Çfarë do të jesh penduar vonë? Do të shaqë. Po kemi qenë fëmijë që na kanë detyruar rrethuna, se unë jam marrë me sportë me. Se ti, por në përgjithësi nuk e di, brezi jon kemi qenë fëmijë shumë të mirë. Po për shembull flet me motrën. Ke motër? Kam dy. Flet me motrën. Dhe për çështjen e xhelozie familjare, mund të thotë ajo shumë e bukur kjo jaka. Ty ta ka dhuruar motra tjetër. Asaj nuk i ka bërë dhurat. Ti thua, e bleva. Që të shmangësh dhe më shumë. Personalisht nuk kam situata të tilla ka në familje me gënjeshtare diplomatike. Rast. Po shikoj. Kulturalisht për shembull përmenda. S'mund të themi ne që në familje gjithmonë ka. Unë për shembull i akuzoj ata të mit që si jam unë fëmia i tyre i preferuar. Ja, e shikon? Ata gjithmonë unë mendoj që më gënjej. Gjejnë mënyra. Gjejnë mënyra. Domethënë prindit të gjithë kur jemi veç e veç të gjithë na i bëjnë qefin. Ha pra, ha. Kur jemi bashkë pastaj ne kuptojmë kush është. Kjo është, kjo. Një më i pasigurt pra. Je i pasigur di si, je i qik, je i qik, je i qik, je i qik, je i qik. Unë e kam qef të adhe të vërtetën në fytyrë. Prandaj kultura nënvizon, kultura qytetare nënvizon të vërtetën e rëndësishme, gënjeshtra është shkatarrimtare e marrëdhënie. Prandaj nuk gënjej, por që unë të mos gënjej, ti mos më pyet se sa para fitoj unë. A, tani. Që do të thotë, ka një regull, ka një regull. Ti thua nuk dua ta them sa para. Po mirë, edhe mund ta them që nuk dua, po ti nuk duhet të ofendohesh. Unë kam një pari. Unë nuk të besoj ty. Aty ku nuk duhet të pyesësh, përgjigjja në pjesën më të madhe është gënjeshtër. Sa ke rrogën, përgjigjesh? Sa ke rrogën te u? Tash në një marrëdhënie shumë të afërt miq, unë përgjigjem. Po me njerëz pastaj që publikisht. Ja, publikisht, ja. Deklaroj çik, jo. Se duhet publikisht rroga. Jo, e pra, jo, jo. E kisha në aspekt. Okej, është informacion rrezikues. Ja, që ta bëjmë deri ona dhe informacion rrezikues. Po. Frika pra. Unë e thash, është ajo që neve ku na bëhen pyetje personale për të shmangur ose për të ruajtur privatësinë, është më mirë në mos përgjigjemi siç bëri zonja. Ose do gënjim, se do dalim nga situata. Ose Eriona nuk ke nevojë më fare të pyesësh tani se me listën e dalë të rrogave, futesh bën një kërkim të vogël dhe jam gjithë. Kështu që s'është një problem fare. Nëse po të nuk fshat elektorale që jemi këtë javë, domethënë si temë. E dini ju që është një gjë që shumë më e rëndë, por më pëlqen. Okej. Një nga 10 urdhërime. Një nga 10 urdhërime do të mos bëj dëshmi të rreme. Pra është kaq e rëndësishme thënia e të vërtetës sa që është në themel të një shoqërie njerëzore. Shumë e bukur, faleminderit shumë që u kishim në program. Kënaqësi për ne. Eriona, faleminderit.